Nicola Gratteri nuk është thjesht një magistrat në Itali, ai është një njeriu që nuk le të qetë mafian italiane, i vendosur që prej vitit 1989 në vijën e parë të betejës me organizatën kriminale Ndrangheta, prokurori i Catanzarus, jeton me eskort, por nuk ka mundur të jetë pa shënjestrën e mafjes, nga e cila fatmirësisht ka shpëtuar. Më 21 qershor 2005, ekipi special Ros i policisë italiane zbuloi një arsenal armësh, 1 kg eksploziv me detonator, raket hedhës, Kalashnikov, granata dore të tjerë, me të cilat ishte planifikuar një sulm ndaj Gratterit. Ky është prokurori në ballë të luftës kundër Ndrangheta, mafias më të fuqishme në botë, me një xhiro mbi 40 miliard euro, e barabartë me buxhetin vjetor të Estonisë dhe Slovenisë së bashku. Operacioni i fundit që ai drejtoi, Rinascita Scott, zbuloi ndërthurjen e politikës, masonerisë dhe mafias, duke çmontuar klanin Mancuso, që kontrollon provincën e Vibo Valentia dhe i shtrin tentakulat e tij edhe larg Kalabrisë. Sulmet e përsëritura të drejtuara prej tij kanë shkaktuar një solidaritet popullor spontan dhe autentik pas arrestimeve të Rinascita Scott, ku mijëra njerëz u mblodhën para komisariatit të Vibo Valentia për të falendëruar prokurorin. Madje disa javë më vonë, mijëra të tjerë filluan një aksion përpara pallatit të drejtësisë, këtë herë për ta mbrojtur nga ata që duan ta ndalojnë. Gratteri nuk ka shkuar kurrë në plazh, por ka gjetur një mënyrë si kënaqësi të tij të ngas një traktor në fshat. Të gjitha këto nën vëzhgimin e rrept të agjentëve që e ruajnë, por historia e prokurorit është e rrallë. Nuk ka shkuar kurrë në kinema dhe as të ndjek një ndeshje futbolli. Nuk ka qenë kurrë në shëtitje apo të ketë shkuar në restorant me familjen. Vetëm nga dy gjëra nuk ka hequr dorë kurrë dhe thotë se nuk largohet kurrë prej tyre. Të punoj tokën dhe të shkoj në shkolla për t'ju shpjeguar të rinjve pse nuk ia vlen të jesh pjesë e Ndrangetas. Por prokurori është ai që, duke ndëgjuar regjistrime një përgjimi telefonik, stepet pak nga fjalët kur dëgjon për veten e tij, se ai është një njeri i vdekur që ecën, armiku numër 1 i mafjes, po dëgjonte zërin e një gangsteri të frikshëm që përgjohej gjatë hetimeve për organizatën më famkeqe të krimit në Itali. Hetimet kishin nisur 2 vjet më parë nga Gratteri dhe padyshim që vrasësit e organizatës e kërkonin atë për mish për top. Për to nuk ishte çudi shpreha njeri i vdekur që ecën, edhe pse kishte mundësi të hiqte dorë nga detyra e tij, por qëndroi i vendosur. I rritur edhe vetë në Kalabrinë e dominuar nga mafia, ai përçmonte familjet sunduese që terrorizonin komunitetin e tij dhe vendosnin diktatin e tyre pa pasur frikë nga dënimi. Që kur nisi misionin e tij të shkatërrimit të bandave në fillim të viteve 1980, Signor Gratteri ka kaluar muaj i fshehur dhe i ndjekur 24 orë nga skuadra e mbrojtjes. Përpjekjet e guximshme të prokurorit kanë vënë prapa hekurave shumë nga gangsterët e famshëm të Italisë.